Çmimet e energjisë elektrike në Itali janë më të lartat midis ekonomive kryesore europiane për shkak të një mbështetje të qëndrueshme në lëndët djegëse fosile, pavarësisht rritjes së prodhimit të energjisë rinovueshme. Çmimet me shumicë të energjisë elektrike në Itali kanë qenë mesatarisht rreth 100 euro për megavator në 2024. Kjo krahasohet me 69 euro në Gjermani dhe 50 euro në Spanjë dhe do të thotë se familjet dhe bizneset e vendit paguajnë fatura shumë të mëdha të energjisë sa shumica e kolegëve të tyre në të gjithë Europën. Varësia e lartë nga lëndët djegëse fosile për prodhimin e energjisë elektrike është shtytës i kryesor i kostove të larta të energjisë elektrike në Itali. Në vitin 2023 ato mbulonin 55% të energjisë, tregojnë të dhënat e kompanisë Amber. Kjo krahasuar me 45% në Gjermani, 39% në Mbretërinë e Bashkuar, 25% në Spanjë dhe 41% në Europën në tërësi. Deri më tani në vitin 2024 firmat italiane të energjisë kanë arritur të rrisin prodhimin e energjisë së pastër në një rekord të ri dhe kanë ulur përdorimin e karburanteve fosile nën 50% për herë të parë, duke çuar në 47%. Megjithatë, gjenerimi me anë të lëndëve djegëse ende tej kalon ato të ekonomive rivale, me Europën në tërësi që regjistron 37% këtë vit dhe Gjermaninë 40%. Gjenerimi total i energjisë së pastër pritet të bjerë teksa po shkojmë drejt dimrit, duke ringjallur prodhimin me anë të karburanteve fosile. Në total prodhimi i energjisë elektrike të pastër në Itali ka shënuar një rekord prej 88 teravator gjatë periudhës janar-gusht, krahasuar me 73.4 teravator gjatë të njëjtës periudhë të vitit 2023.